Ora 8. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Presidentja Osmani thot se akti terrorist në Banjs ka qenë i dirigjuar nga Beogradi. Kryeministri Kurti kërkon bashkëpunim ndërkombëtar në mbrojtjen e vijës kufitare me Serbinë. Fituesi i debatit të kandidatëve republikan ishte Trump, i cili nuk ishte pjesëmarrës. Moti sot me diell dhe vranësira të shpërndara me temperaturë deri në 25 gradë Celsius. Përshëndetje të ndëruar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mëngjesit në Radio Kosova 1. Unë jam Bardha Shkreli, operator në transmetim Ilhami Isufi, ndërsa redaktori edicionit Muharrem Saragjolli. Presidentja Osmani thot se akti terrorist në Banjs ka qeni dirigjuar nga Beogradi. Në një intervist për RTK, Osmani ka thënë po ashtu se përderisa është konfirmuar se nën kryetari listës serbe, Milan Radojqić, ishte udhëhec i grupit terrorist, së shpejti pritën vendime institucionale ndaj kësaj partie. Presidentja njëherit tha se Kosova duhet që së bashku me shtetet e bashkuara të përgadis draftin për statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Arbenita Marmulaku. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në një intervistë për Radio Televizionin e Kosovës ka folur për situatën në të vendit pas aktit terrorist në Banjs të Zveçanit ku ra heroikisht rështera Afrim Bunjaku. Ajo tha se pas një dyshim kjo ishte e dirigjuar dhe organizuar nga Beogradi që kishin për synim destabilizimin e Kosovës dhe gjithë rajonit. Ka një kohë të gjatë që siç e dini edhe publikisht kam folur edhe brenda Kosovës por edhe jashtë Kosovës për rrezikun që paraqesin këto grupe, të cilat që një kohë të gjatë janë trajnuar vazhdimisht nga ushtria e Serbisë. Këto janë kryesisht struktura të natyrës paramilitare, të cilat janë armatosur rënd dhe ka një kohë të gjatë që kanë sjellë edhe armë në mënyrë ilegale nëpërmjet rrugëve ilegale në veri të Kosovës, që kulmoi edhe me sulmin e para disa ditësh, të cilin në përmasat që ishte planifikuar e parandaloi policia e Kosovës me profesionalizmin dhe përgatitjen e saj. Osmani tha se kjo ngjarje do të ketë ndikim në dialog, e cila hodhi si ide që dialogu të vazhdojë me SBA. Ne duhet të ulemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të përgatisim draftin ton, i cili është në përputhje me kushtetutën e Kosovës, në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese, në përputhje me letrën e Mogherinit që garanton që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, dhe në përputhje me qëndrimin e shkruar amerikan në opedin nga zoti Sholle dhe zoti Escobar, të cilët ndër të tjera sqarojnë që një trup e tillë do të jetë vetëm trup koordinuese, pa kompetenca ekzekutive. Presidentja Vjosa Osmani tha se së shpejti do të takohet me kryeministrin e me kryetarin e kuvendit për të marrë veprime institucionale lidhur me listën serbe, e cila nuk u distancua nga sulmi terrorist që ndodhi të dielën, por edhe për shkak se nën kryetari i kësaj liste Milan Radojqić ishte pjesëmarrës në grupin terrorist. Presidentja Vjosa Osmani ka takuar dje liderët e partive opozitare. Në një komunikat të lëshuar nga presidenca, thuhet se uniteti nacional në këtë kohë të rëndë për Kosovën është imperativ. Arbenita Marmulaku. Presidentja Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, të mërkurën ka pritur në takimet të ndara kryetarët e partive opozitare për të diskutuar lidhur me zhvillimet e fundit të sigurisë në vend, ku në këtë takim ka marrë pjesë edhe drejtori AKI-s Petri Tajeti. Në një komunikat nga presidenca thuhet se uniteti nacional në këtë kohë të rëndë për Kosovën është imperativ dhe për këtë duhet të kontribuojmë të gjithë së bashku. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memni Krasniqi, pas takimit me presidentën Vjosa Osmani ka bërë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që të rrisë presionin ndaj Serbisë që t'ia dorëzojë autoriteteve kosovare terroristët që vranë një pjesëtar të policisë së Kosovës. Krasniqi ka thënë se partia e tij do të jetë në mbështetje të institucioneve të Kosovës, sidomos atyre të sigurisë. Nuk ka asnjë dyshim që shteti serb është i përfshirë në sulmin terrorist kundër Kosovës. Edhe për faktin që tashmë është konfirmuar pjesëmarrja dhe
drejtimi i sulmit nga Milan Radojçiçi, edhe për numrin e madh të armatimit të sofistikuar, edhe për faktin që po mirëpritën e po uthurën lavdet heronjve terroristëve që sulmuan shtetin ton. Ndërkohë Lumir Abdixhiku, kryetari i LDK-s, në një shkrim në Facebook ka shprehur domosdoshmërinë e unitetit nacional në përballje me sfidat që mund të vijnë nga Serbia si shtet sponsorizues e strehues i terroristëve. E kreu i AK-s Ramush Haradinaj tha se takimet në situatat e tilla janë më së të zakonshme, sipas tij përballja me rreziqet e sigurisë nuk bëhet duke e bartur gjithë përgjegjësinë tek organet e sigurisë. Të vërtetohet që Serbia është prafa këtij sulmi, edhe pse shihet edhe dihet botërisht, po të vërtetohet edhe nga institucione të ligjit, hetues ndërkombëtar, me mundësi edhe te një gjykate. Një situatë e tillë është mjaft komplekse, çfarë është atje, edhe etapat që vijnë e kërkojnë një koordinim të gjithëve. Mëteja i ka thënë se pas fitimit të betejës kundër terrorizmit në teren është koha për fitore diplomatike në politikë. Drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Gazmend Hoxha, i ka ndarë familjes së heroit Afrim Bunjaku medaljen mburoj e policisë, si dhe në emër të ministrit të punëve të brendshme të Republikës së Shqipërisë, Tauljant Balla, i dorëzoi flamurin e Republikës së Shqipërisë, si ndërim për veprën heroike të rreshter Afrim Bunjakut. Ndërkohë, qeveria e Kosovës ka ndarë 50.000 euro për familjen e policit të vrar Afrim Bunjaku. Kryeministri Albin Kurti në mbledhjen e qeverisë shprehu nevojën e bashkëpunimit më të madhë ndërkombëtar në ruajtjen dhe mbrojtjen e vijës kufitare me Serbinë. Raporti në vazhdim Stjell Holsi. Mbledhja e qeverisë nisi me një minutë heshtje në ndërim të policit të vrar Afrim Bunjaku. Familjes së Bunjakut qeveria ia ndau në këtë mbledhje 50.000 euro, meqenëse u tha se shteti do të jetë pranë familjes që i dha Kosovës një hero. Kryeministri Albin Kurti tha se të dielën u dëshmua profesionalizmi i policisë së Kosovës dhe institucioneve të sigurisë në përgjithësi, teksa shtoi se sulmi ka shfaqur nevojën e bashkëpunimit ndërkombëtar për ruajtjen e kufirit me Serbinë. Sulmi terroristi së dielës ka ekspozuar edhe vështirësitë sa dhe nevojen për bashkëpunim ndërkombëtar, edhe më të madh në ruajtjen, mbrojtjen dhe kontrollin e kufirit me Serbinë. E bashkë me të edhe nevojen për dënim të hapur me gjuhë të qartë e të përveçme dhe kërkesa të prera ndaj Serbisë nga komuniteti ndërkombëtar. Ndërkaq ministri i Kulturës Hajrulla Çeku ka folur për një dimension tjetër të sulmit terrorist, atë të përdorimit të monumentit të trashëgimisë kulturore në këtë rast manastirit të Banjskës. Nga ajo çfarë kemi parë, terroristët kanë shkaktuar dëme jo të vogla në strukturën fizike të këtij manastiri. Besoj thellë që qëllimi pjesëtarëve të këtij grupi, por edhe i urdhërdhënësve të tyre, ka qenë që përveç dëmit fizik në manastir, të dëmtohen edhe marrëdhëniet ndërfetare dhe ndëretnike në Kosovë. Mëtej ministri i Kulturës Hajrulla Çeku tha se Kosova deri tash ka dhënë dëshmi të panumërta të mbrojtjes së monumenteve fetare në veçantë të kishave dhe manastireve. Ndërkaq ministri i brendshëm i Kosovës Gjelal Sveçla ka njoftuar se njëri nga tre sulmuesit e armatosur serbi vrarë në aksionin e policisë së Kosovës në Banjskë të Zveçanit të dielën ishte truproje e shefit të Agjencisë së Inteligjencës në Serbi Aleksandar Vulin. Ministri i Sveçla po ashtu përmes Facebookut ka publikuar një dokument të ushtrisë serbe, i cili i është gjetur gjatë kontrollit në Banjskë të Zveçanit e cili vërteton edhe më shumë lidhjen mes sulmuesve të armatosur dhe shtetit të Serbisë. E ish komandanti i lartë i NATO-s, generali Wesley Clark, i cili drejtoi fushatën e bombardimeve të NATO-s kundër forcave serbe në vitin 1999, thotë se incidenti në veri të Kosovës përbën një problem real për qëndrueshmërinë në Ballkan. Clark, për zërin e Amerikës, tha se NATO-ja duhet të forcojë aftësinë e saj për të qenë më efikase kudo në Kosovë dhe se armatimet ka të ngjarë të kenë ardhur nga Serbia, e ndoshta ky ka qenë një veprim i koordinuar ose të paktën i miratuar në heshtje nga forcat speciale serbe. Zyrtarë të Bashkimit Evropian vlerësojnë se sulmi terroristi së dielës në veri të Mitrovicës mund të ndryshojë rrënjësisht situatën me që pritën vendime pas përfundimit të hetimeve. Disa nga përfaqësuesit e vendeve anëtare të BE-s kanë kërkuar masa ndaj Serbisë, nëse dëshmohet lidhja saj me sulmet ndaj policisë së Kosovës në Banjskë të Zveçanit. Nga Brukseli, Gjeraqina Tuhina. Bashkimi Evropian do merë vendime rrëth pasojave të mundshme kur të përfundojnë hetimet në lidhje me sulmin në veri të Kosovës që ndodhi të djelen, konfirmoi zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano.
Sulmi terroristi 24 shtatorit si pas ti, ndryshon rënjësisht situatën. Për BE-n është më rëndësi që të përfundojnë hetime dhe të qartësohet se kush qëndron prapa sulmit, si dhe kush është përgjegjës, e më pas mund të merren parasysh pasojat eventuale. Regarding the measures, the EU was very clear right at the start, these measures can apply also to Serbia, so when the member states decide. Për sa i përket masave, Bashkimi Evropian ishte shumë i qartë që në fillim këto masa mund të vlenë edhe për Serbinë. Pra, kur shtetet anëtare të Bashkimit Evropian vendosin se është momenti për t'i aplikuar ato, atëherë masat do të zbatohen. Ky është vendim që merret nga shtetet anëtare, të cilat edhe qartësojnë se cilat masa vendosen dhe për çfarë arsye. To say which measures and for which reasons. Për sulmet në Banjsk këtë martën brëma prapa dyerve të mbyllura kanë diskutuar edhe ambasadorët e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Merret vesh se pikërisht në këtë takim është ngritur çështja e mundësisë së vendosjes së masave kundër Serbisë, nëse dëshmohet lidhja e këtij shteti me sulmet apo nëse provohet roli i Serbisë në dërgimin e armatimit në territor të Kosovës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se Shqipëria nuk pajtohet me deklaratën e lëshuar më 19 shtator nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Josep Borrell lidhur me veriun dhe dialogun Kosovë-Serbi. Rama ka thënë se Shqipëria e ka të pamundur të rreshtohet krah një deklaratë të tillë pas ngjarjeve dramatike që kanë ndodhur në veri të Republikës së Kosovës e ku ka mbetur i vrarë një polic i Kosovës. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se nën kryetari listës serbe, Milan Radojičić, gjendet në Serbi dhe do të merret në pyetje nga organet serbe. Në një intervistë për Radio Televizionin e Serbisë, Vučić mohoi se Radojičić është i plagosur. Kur u pyet për qëllimin e grupit armatosur që sulmoi policinë e Kosovës, Vučić tha: "Si mund ta di këtë, por jam i sigurt se ata shkuan të ruanin shtëpitë e tyre dhe u përgatitën për sulme në të ardhmen." Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Kuvendi i Kosovës sot do të mbajë seancë plenare ku pritet votimi i disa projektligjeve që janë shqyrtuar në lexim të parë, por edhe projektligje të ndryshme në lexim të parë dhe të dytë. Në rend dite është edhe shqyrtimi i projektligjit për ratifikimin e traktatit ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Mbretërisë së Danimarkës për shfrytëzimin e institucionit korrektues në Gjilan me qëllim të ekzekutimit të dënimeve daneze si dhe zgjedhja e komisionarit parlamentar për forcën e sigurisë së Kosovës. Zëvendës Kryeministria për çështjet e pakicave dhe të drejtat e njeriut, Emilia Regjepi, organizon sot nga ora 10 tryezën e rrumbullakët me rastin e ditës kombëtare të boshnjakëve. Në Kosovë, si pas regjistrimit të fundit të vitit 2011, jetojnë rreth 27.000 boshnjak. Për ditën e tyre kombëtare, ata zgjodhën 28 shtatorin, datën kur në Sarajevë u kthye emri kombëtar boshnjak. Lajme nga bota. Rivalet republikan të Donald Trump u përleshën në një debat kaotik presidencial në mbrëm, duke sulmuar ish presidentin në mungesë Trump, presidentin demokrat Joe Biden dhe njëri tjetrin për çështje nga Kina të emigracionin e ekonomi. Por, ndërsa debati mbaroi, asnjë nga 7 kandidatët nuk dukej se kishte siguruar atë lloj momenti që do të ndryshonte dinamikën e një gare paraprake që Trump ka dominuar për muaj të tërë, shkruan Reuters. E CNN ka shkruar se fituesi i debatit të rëmujshëm të kandidatëve republikan ishte Trump, i cili nuk ishte aty. Rusia akuzoi aleatët përëndimor të Ukrainës së ndihmua në planifikimin dhe ekzekutimin e një sulmi me raketa në selinë e flotës ruse të detit të zi në gadishullin e aneksuar të Krimes javën e kaluar. Zëdhënësia e Ministrisë së Jashtme të Rusisë, Maria Zakharova, tha se të dhënat e zbulimit përëndimor, satelitet e vendeve të NATO-s dhe avionet spion janë përdorur të gjitha në sulmin e kryer nga Ukraina në selinë e flotës. Parashikimi i motit. Sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, sot në vendin tonë pritet të mbajë mot me diell dhe vranësira të shpërndara. Temperaturat nuk do të psojnë ndryshime dhe mbeten pothuajse konstante me atë të ditës së mërkurë që do të arrijë deri në 25 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmësh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen.